ministerio. Jetë të qatë të lukë, ka familja, krajnë, senon, bajrovi.
vazhdo Angela Shaban me familje junor mesës Adelinës me pesën me granitin jetë të gjatë rëtër
sreče. We'll be right back.
Patricia, Patemiri, në familje e uroj në Martesa Nipi, Granitin, Madelina në shdo të mjene jetë, në sot jam njësa o mjësa me. Call the Mazzi Gale, call the Mazzi Gale.
Yeah.
Thank you.
Jo në vrën granitin martesën e mbroshe Adelina nuk i ruar një të gjatë të belutër ma shëtore Po shabir me ti sëpërit Arpim sa më tim Këtëro muzikën Palimderit të zjavike Zotë i zomër e qëtë Ojtë i me ti mbroshe Thank you.
сделать праздновочный нужный. Улыбнувши мне фамилия, пожалеть добронешь, ведь вам здесь понимать, чем один. Гранит и диалог, отнесся на вгорожек Аделина, и рочил мир один. На втором усилке Валентине, будем я роли, золотый новый рецепт в суше. Чирошу, специально, шерифи, небошурно, косуара, ламезит фамилия, пожалеть праздновочный добронешь, ведь и ради спорим одним самотним. Читим три бра, граните, Эмугурушен, Аделивер, Ярова, Тесер, Роза, Ани, Олег, Крамаш, Кубели, Турбо, Дамаман, Дизел.
deri shumë pra, të askur të ndëruar, ju më shëllu gjithë dhe me ullë për venat e juaja. Në vazhdim pra është momenti i ceremonisë tortës, që ndiri pra të dhëma prerën e tortës. Ju më shëllu të pasfarin të orë të vitës, ose në mundësin pak si shumë të gjithin e ri. Falim deri shumë. Shurit, o zemë,
se për të shurinë në Kosovat është e juaja, letadin
Lëndra e Moskova, kore nuk ndajt, kur humanova. E t'pala Parisit, e t'pala Berlinit, jemi mir, e i Zoletinit. Pala Parisit, pluma Belgradit, jem ushtar, e akim Ramadanit. Në këtë në mos me u paritë, besa.
zašu, aj je harzine. Otvori bjela i zubi štis. Oj, zubi štis, oma smrte me dvane, a kime se, a kime na mane. Oj, jel, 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 shkojmë 68, 68, na u haplajni i vërtet. Hajde! Vlau Petriti, e ndronë muzikën, falem derit. Por i njëra Petriti. I arronë martesën, o kemë musa feve gjithë për në mirë. Hajde! Just a thought of just yet, now half like me, I did it. One of our lady, we benefit, see that on your stool, Gazette.
yemin mazdan yemişim kare. Başka bir mekan ben Ali Bey'le baş. Hayredim Porsche. Hoca bana iş mi? Speciali kızı Dayan İnulsuz. İpırşanayım çıldı bana iş mi? Abdi yabra, Dayan Abdi. İpırşanayım çıldı bana iş mi? Adelinos, El Granidi, Yavrum Martes, El Ronzo, Amira diye. Haydi. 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 Şimdi kumbar
Shko përzihet prezereni. Prezereni, a mo pujtëm si pjes, prezereni. O një pra për shëndet së gjithve, i rëjti së kone ma tjemë, sa më pjemë? Teknikën e çfarë pasave ndëruar ti kemi porosim nga i zotit dasmës po na çem finalshmi deri sot keni çem ju deri sabah me thy probleme zva faleminderit për një kuptim ai guri guri dhera po shërim djali por e mira shoku jam it's for fancy head what please Now come short of something, it never did. Oh, Shashi Roga Shayru, Ustrejepi. Ustrejepi, why leave me again? Oh, Bechane Khan, I push you, but so go. Ishkan so kakot, pashko, one shashis. Shkëllë të i bleo baru, u t'altise E goble parutin, a prej u kshin E mos më bat, o shashin, i nuk nëshin E as më pëto kun shë, a shirogen O, dhe gjamia të e po, o të gjenozen Gurbeçor Un mërë një letër
shkrete O hajte djale mos Rinë kur pedre E hajte djale mos Rinë kur pedre E hajte shkojna Veri saje E hajte shkojna special for për Naim Tirën edhe në ikon për Naimin e pas e ka me shkume atmosfera ashtu dhe për re DJ Karabuka Show nga Gilani do t'im për ju në dip ka me shkume në ikon ekstra për për Naim Tirën në në musikë palimpirit zotin dhe autorit qëtë për i tjera Naim Dhe patë e luftës trojët kardani unë që këm se mra shjaleri unë që këm se mra shjitari sot kardita sot i tani tokës unë që këm se mra e Kosovës unë që këm U qëngën zemra e Kosovës Jam shqiptar Let's go!
Audio Jungle.